Ven dhe Ver, kështu është quajtur festa lokale që mblodhi qindra turistë të huaj në shititoren e Golemit. Festa lokale bashkoi 10 kantina të zonës së Shqipërisë së Mesme, ndërkohë që qindra turistë degustuan shijen e verës shqiptare. Festa që synon të promovoi produktet shqiptare të roqi vëmendjen e vizitorëve të huaj dhe vendas, të cilat ndodhen këto ditë kushtit duke pushuar në Durrës dhe Golem. I pranishëm në këtë fest, Ministri i Turizmit dhe i Mjedisit, Zoti Blendi Klosi, tha se të tilla aktivitete tregojnë se në Shqipëri mund të bëhet turizëm potencial, të prodhohet ekonomi, para dhe punësim, por dhe oferta të ndryshme turistike. Ministri Klosi apeloi operatorët që të shtojnë ofertën turistike duke përfshirë të gjitha festat lokale në paketat e tyre për turistat e huaj. Shifrat flasin vetë dhe numri i shtuar i turizmit në gjithë Shqipërinë dëshmon për një destinacion tashmë të stabil turistik që është Shqipëria, po padyshim zona e kavajit Durrësit, sepse është ky debati se ku i takon ky plazh, është më e populluar dhe realisht është ndruar një destinacion i cili afron shërbim cilësor. Afron shërbim cilësor për mijëra turistë tuaj, për qindra mijëra turistë tuaj dhe po ashtu dhe për turistët e vendit. Prandaj ne mbështetemi idenë e bashkisë Kavajës dhe bashkisë Durrësit së bashku për të organizuar këtë fest të verës, edhe pse jemi në një zonë të nxehtë, por është shumë mirë që turistët e huaj të njihen me produktet vendase dhe ky të kthehet tashmë në një traditë, pasi ka shumë turist, pse jo mos shndrohen edhe një biznes për zonën, por po ashtu të marrin me vete dhe një kujtim shumë bukur nga Shqipëria, siç janë prodhimet e kaq shumë kantinave që janë në zonën e Durrësit dhe të Kavajës. Po ashtu shumë e rëndësishme është që të gjitha kantinat që janë paraqitura në këtë panajir përfaqësojnë një agroturizëm, edhe ky është biznes i ri që ka lindur në Kodrat pranë Durrësit dhe kjo do të jetë e ardhmja, pra që turistët e huaj që vizitojnë këtë zonë kaq të bukur të Shqipërisë të kenë mundësinë që po në brenda pushimeve tyre të vizitojnë edhe kantinat, të testojnë produktin vendas edhe të njihen me mrekullinë e kësaj zone. Shumë shpejt kjo zonë do të shndrohet, siç është kjo lungomare me kaq shumë e populluar, besoj edhe zonat e Kodrave do të kenë biznese edhe hoteleri. Projekti jonë për mbështetjen e agroturizmit ka sukseset më të madhë në zonën e Durrësit dhe të Kavajës, pas janë me 10 aplikimet për agroturizm. Siç e shikoni, këtu janë një grup shumë i madh kantinash, por që edhe tjera ka dhe bashkit me këtë eksperiencë të këtij viti, besoj vitin e ardhshëm do të organizojë një panajir të madh tradicional të verës në këtë shëtitore për të shndruar atë në një moment të fort biznesi për zonën. Festat lokale shihen si mundësi mjaft e mirë reprezentimit të produktit shqiptar dhe sipas kryetares së bashkisë së Durrësit Valbona Sako, po merren të gjitha masat që ky sezon turistik të eci sa më mirë dhe çdo promovim është në shërbim të turizmit. Mikpritja e Durrësakëve nuk konsiston vetëm në ardhjen e turistëve që janë të shumtë, realisht jemi me rritje, por duke bashkëpunuar dhe me organet vendore, siç është bashkia e Durrësit, gjithashtu dhe bashkia e Kavajës, në zonën në cilën ne jemi, detyra kryesore është të krijojmë një ambient të pastër, të krijojmë mundësi sheshar gëtimi, pra të plotësojmë gjithë kuadrin që turistët në vendit tonë të ndjehen të plotësojnë atë për cilën kanë ardhur, pushimet verore. Kështu që bashkia do jetë disponibël, siç është dhe në këto ditë gushti, edhe pse fluksi turistëve në qytetin tonë është trefishuar, kryesisht me pastrimin, me ndriçimin, dhe duke marrë në konsiderat çdo shqetësim të çdo qytetari apo dhe turisti në lidhje me problematikat që shqetësojnë në lidhje me shërbimet. Ven dhe Ver Fest e shëndroi pedonalen e Golemit në një hapësirë festive, duke të rrequr turistët e shumë që pushojnë në këtë zonë. Kantinat prezantuan produktet e tyre më të mira, të cilat u vlerësuan nga turistët e huaj, të surprizuar nga larmia e etiketave shqiptare dhe cilësinë e verës së ofruar.